Kod disjeles e deputeteve duhet që sa më shpejt të nisë të zbatohet, ka theksuar ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedonia Ajvorav. Kodi është përpiluar në bazë të marrëveshjes së arritur pas ngjarjeve të 24 dhjetorë, ndërsa se pas ambasadorit Toraf, drafti është kompletuar, por nuk është miratuar plotësisht nga legjislatura në ikje të parlamentit. Dokumenti përcakton rregullat bazë të sjelljes së deputeteve. Bashkimi Evropian është partneri juaj, por ne nuk mund që të përfundojmë punën tuaja. Të gjithë votuesit të gjithë partive duhet që të sigurohen se demokracia është shumë e rëndësishme, ka theksuar Oraf.